dietarët islam ka thonë, vaj halli për ta që del para Allahut edhe gjunaç ju kanë falë. Pse? E pyetën dietarët dhe i thanë, pse kështu? Tha për arsye se më kollaj se më të falë gjunaç ka. Ka thonë pejgamberi thosëm, ai cili e hani kafshat mirë, ai cili e hani të mirë edhe thotë, elhamdulillah o Zot, këta e kam prej teje, jo prej fuqisë tim. Tha Allahu ja falë kej gjunaç që i ka bën. E pin një gotë ujë dhe thot, elhamdulillah o Zot, këtë mirë e kam prej te, se ti o Zot i madh, me na i nal pikën e shiu, ti o Zot i madh, me na i ngre bunarët të poshtë ujin, s'ka kush e qet ujin për mito, s'ka fuqi e tila e qet ujin për mito, para ta o Zot i madh, kjo është prej te, kjo është e mirë që ti na i ki qu, tha Allahu ja falë gjëno, tha në ku ti vish petë, këte e shët i vitë, thot elhamdulillah o Zot, ti na kim blu dhe na kim zbukuru, se kam po njerë si në gjungël jetojnë patesha, ti aj cili na kim zbukuru dhe na kim mundcu më vesh, elhamdulillah prej te, kejt gjonat a i fal, qdo një met që cilin aj e përjeton, dhe i thot Allah, elhamdulillah o Zot, prej te, i falen gjonat, tha vaj halli për ata të cilin, vaj halli për ta i cili del për Allah, që ju kan fal gjonat, a di që ju kan fal gjonat dhe me thonë, a i cili si ka thonë Allahut elhamdulillah, a i cili i ka ngronë të mirët i ka shiju, Allahus subhanahu wa ta'ala kanë harru. Për atë Allahus subhanahu wa ta'ala këta jetët Kurani Kerimit na i sjell dhe na tregon cili i ka qenë fundi atin vetë cilë të mirët e Allahut ja kanë bështet vetës atin, cili ka qenë fundi atin që të mirët e Allahut nuk ja kanë bështet Allahut, nuk kanë qenë min njës në i begativet Allahut, po ato kanë thonë se na jena ato ma të fuqishëm, na jena ato dhe janë krenu me të mirat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Mos u kreno me të mirat e Allahut, po falemëndroj Allahun subhanahu wa ta'ala. Për arsye se e dini hadithin e pejgamberit thosëm, kur ato tre njerëz të cilët Allahu i pa sprovu, njëri ishte tullat, njëri ishte qorr, edhe njëri te pa shumtu lëkurën aty, Allahu subhanahu wa ta'ala i përmisoi dhe ja përmisoi lëkurën këtij, ja qaj flok ma të bukra ati, edhe këti i dhe rëndësin, pa edhe i dhe të mira në këtë dunja, njënit deve, njënit mlop, edhe njënit dhen, pasaj ardhë koha e sprovës, di prej atinve dështun, pse? Për arsije se kur ardhë fukaraja me në rederen, i tha, o ti filan, në zgjatë dore dhe në ndimon, jam uthtar që kam me të nu, s'kam me qka mu këthin shpi, qka uthë ku përgjith ki tha, tha me bon që qdo njënit mi dhon, që ta rënë derën, thamë të na kur gjonë nuk ngellë, tha filan, ndukët e s'ki pas kur gjonë, Allahu kejtë këto ti ka dhonë, tha kush për thotë, tha mu e ma kanë dhonë si sërgjishët tonë, babalartë tonë sa janë lodhë për që këta, tha Allahu të këthef që shikonë, Allahu subhanahu wa ta'ala këthej, edhe dështu në di prej këtinve, njani prej atinve shpëtoj cili, a i cili kemi njës dhe i një metët Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala për këtë popullin e adit që u krenun dhe u mbërët me atë begati dhe të mirë që Allah u ja pa të dhonë cili ke për fundimi të tërë, thot Allah subhanahu ta'ala, fërselna alejhim rihan sarsara fi ejamin në hisatin linu dhikahum adhab el khizji fil hajatit dunja wal adhab el akhirati akhza wahum la yunsarun. Tha Allah subhanahu wa ta'ala, ne këtë popull e kena shkatru me një erë të forë që Allah subhanahu wa ta'ala dhe i ka bon që ta humbin dënjan edhe ta humbin akiret. Po ashtu populli thëmundit ma mjeshtrës e ta nuk ka pas si përfaqen e tokës. Para mendojë ti vllai dashur musliman, kodra e cila ka qenë rrac e gurit e kanë maru pallat, jo me i morë gurt me maru pallat, kundër tën, e kanë gdhen gurin, e kanë maru pallat, edhe pallata më të bukura të cilët nuk i ka pasini njerit, Allahu këtë fuqi edhe këtë mrekulli këtin dhe ja paqu. Me gjitha ta e harrun Allahu subhanahu wa ta'ala, e harrun se kjo e mirë ashtë prej Allahu subhanahu wa ta'ala, harrun se këto pallate që i kanë ndërtu janë prej të mirëve të Allahu subhanahu wa ta'ala, e arrun që Allahu ka hak në ta, e arrun që Allahu të në falemendinim për këta, Allahu subhanahu wa ta'ala edhe këtë popull me një dënim të të mërshëm, me ushtim të madhe e shkatroj,
dhe fundi ati ke gjehennemi, wa bi'sel mesir, dhe s'ka vend më të keq.